Komiteti të ekspertëve. Komiteti i ekspertëve jo vetëm që nuk ka plan që të shpërbëhet, por përkundrazi Komiteti i ekspertëve po ka vijuar, ashtu sikurse ka bërë përgjatë gjithë 2 viteve të pandemisë, të vlerësoj situatën epidemiologjike në vend. Është e vërtet që situata epidemiologjike në vend është paraqitet e qetë, pra nuk kemi një situatë me rritje të rasteve apo një situatë në spitale e cila mund të na sjellë problematika, por duhet ta dimë virusi ende vijon. Fakti që ne vijojmë me vaksinimin dhe kemi një rritje të vazhdueshme të përqindjes mbulesës vaksinale tregon pikërisht për efektet e efikasitetit të vaksinave dhe faktit që qytetarët janë më të mbrojtur, po të mos harojmë që variantet e reja, të cilat qarkullojnë edhe në Europë, kanë sjellë një rritje të rasteve edhe në vendet fqinja, dhe sigurisht që Komiteti i ekspertëve do të vazhdoj punën e ti për të vlerësuar situatën epidemiologjike dhe për të marrë masa për katëse në rastet kur do të kemi një sinjalizim të apo një dinamik të re të situatës epidemiologjike në vend. Sigurisht asnjë nuk e uron këtë gjë, por ne çfarë kemi mësuar është që armiku i padukshëm dhe ky virus është i paqëndrueshëm, ashtu sikurse kemi ende shumë të panjohura, ndaj Komiteti i ekspertëve do të vijojë punën e tij, qoftë në vlerësimin e situatës, qoftë në marrjen e masave nëse do të ketë nevojë për marrje masash. Mos harojmë që ne ende kemi disa protokolle të cilat duhet i zbatojmë, të cilat nuk kanë rënë, përkundrazi, pavarësisht situatës që të rasteve, ne jemi dhe do të vijojmë të mbetemi në gjendje gatishmërie derisa kjo pandemi të kthehet në një endemi që ende nuk është shpallur dhe që të ketë përsëri masa të tjera të cilat ne duhet që të vendosim pra për të bërë të mundur që të mbrojmë jetën dhe shëndetin e qytetarëve shqiptar. Për sa i përket bonusit të mjekëve dhe të infermierëve, ashtu sikurse ju e dini, ka një vendim qeverie i cili ka dalë në muajin mars të vitit 2020 që jepte bonusin për gjithë mjekët dhe infermierët përgjatë gjithë periudhës pandemisë, vijon gjithashtu të jepet ky bonus, por me vendimin e qeverisë janarit të 2022-shit, bonusi jepet në mënyrë periodike duke justifikuar në gjitha strukturat e vendit për të gjithë volumin e punës apo riskun që kanë versus pra punës që ato bëjnë në strukturat shëndetësore. Duhet të jemi të qartë që përgjatë një periudhe 2 vjeçare janë mbështetur me bonusin e mjekëve dhe të infermierëve, cilët janë përballur në frontin dhe në vijën e parë të luftës kundër COVID-19, më shumë se 4000 mjek, infermier, laborant, punonjës të urgjencës kombëtare, duke mos reshtur për asnjë moment së mbështeturi ato, jo vetëm në aspektet financiare, por mos harojmë që ne kemi bërë një punë shumë të madhe, që qeveria shqiptare ka siguruar mjekëve dhe infermierëve të parë të vaksinohesh në një kohë shumë të shpejtë, në mënyrë që të mbrojnim jetën, shëndetin e tyre të atyre që kujdesen për gjithë popullatën. Ndaj, sigurisht që bonusi do të vijojë aty ku ka struktura të cilat merren pra me pacient me COVID, edhe duke vlerësuar ngarkesën e mjekëve në punë, duke vlerësuar riskun e tyre dhe padyshim duke përmbushur gjithë ato kritere për cilat shpenzimet publike të gjithë ne përgjigjemi dhe që padyshim do t'i mbështesim.